Ka informacion që në ditën e shpallës e pamarsisë së Kosovës të rikthehen barikadat, pra në 17 shkurt të rikthehen barikadat dhe kështu çështja do të jetë më koklavitur sepse deri atëherë edhe Kosova dhe Serbia duhet të ulen dhe ta tibolizojnë, ta quaj pikat kyçe të marrëveshjes për propozimin franko-gjerman. Qeveria e Serbisë nuk është interesuar që të vazhdoj dialogimin mbi këtë propozim franko-gjerman sepse de fakt do të ketë njohje të reciprokën mes Kosovës dhe Serbisë. Atëherë 17 shkurti ku ne do të tentojmë të festojmë shpallën e pamarrësisë, ne do kemi lëvizjen në pjesën veriore, ka informacione, ka indicie të ndryshme pranë misionit të ndryshme diplomatike në Kosovë që do të ketë një tentativë të mosëm të ndonjë djegje eventuale, ndonjë pikë strategjike në pjesën veriore dhe kështu çështja e festimit do të shndërrohet në një çështje të ndonjë operacioni të mundshëm në luftën kundër krimit të organizuar dhe rikthimit të rendit kushtetues në pjesën veriore. Qartë. Duket pak sa e vështirë në fakt me gjithë presionin e vazhdueshëm që ndërkombëtarët po ushtrojnë drejt Serbisë. Kohëve të fundit. Elir, ju potencuat, Aleksandar Vucic zyrtarisht është distancuar për këtë mbështetjes politike këtyre grupeve, por në aspektin operacional ka një mbështetje të jashtëzakonshme nga eksponentët të cilët Vucic i ka pozicionuar në qeverisjen e tij, që është ish drejtori i BIA-s, tani është Branislav Gasic, i cili është ministri i punëve brendshme, ish ministri i mbrojtjes Aleksandar Vulin, i cili është drejtori i BIA-s, pra eksponentet kyç të ekstremit të djathtë, të cilët janë të lidhur drejt për drejt me politikën e Putinit, pra janë pjesë përbërëse të qeverisë dhe Aleksandar Vucic tenton përmes kësaj forme të distancimit zyrtar, po në aspektin operacional në mbështetjen të kenë këtë grupe nga këta dy eksponentet kyç, të cilët botërisht dihen se e përfaqësojnë një politikë që është agresive, një politikë që ka në qendër të saj botën serbe si tendencë dhe në këtë aspekt ne duhet presim zhvillime dhe veprime të cilat mund të vijë në drejtim të Kosovës, po një Kosovë mos tarom një gjë, edhe Malizia është një çështje që duhet si quen në javët në vjenë, sepse pritet të kemi zgjedhje, pra ka dhe ato tensione, ka interferime të ndryshme, pra unë themi lishtë... Interferime nga kush, zoti Shale? Interferime nga politika Beogradit, sepse dihet botërisht që Serbia është interesuar që ta neutralizoj orientimin e marit e zinë në drejtimin dhe doljen e NATO-s, doljen nga NATO të marit e zi, pra kjo është tentativa të cilën Aleksandar Vučić tenton që përmes përfasuzve të ti politik në marit e zi ta ri, dhe në këtë aspekt të mund të themi që 2023 do të jetë interesante në kontekstin e Ballkanit për ndimor, sepse më 24 shkurt mos harrojmë një element, Rusia ka një vjetore ndërhyrje së saj ushtarake në Ukrainë, pra çdo gjë do të jetë, mund të themi se shkurti është një top muaj i zhvillimet të cilët mund të presin gjithë rajonin dhe me impaktet të ndryshme edhe në kontekstin më të gjithë geostrategjik.